Të dhënët nga laboratori ku kryet testimi për HIV-AIDS në qytetin e Shkodrës tregojnë se në dy vitet e fundit ka pasur vetëm 2 raste të testimit me HIV-AIDS që kanë rezultuar pozitiv. Kur mund të mendohet që është shumë e rëndësishme periudha kuraj mund të mendohet se mund të ketë marrë një infeksion tillë, sepse metodat që përdorim na duhet të jetë paktën mas 2-3 muajve. Po ba më herët rezultati del negativ. Kjo është shumë e rëndësishme sepse ai mjaftohet me atë analizave nuk vjen më. Këtu kushtet i kena të mira. Kushtet i kena të mira. Pavarësisht se metoda është kjo e kite vetë shpejta, pavarësisht se ka dhe metoda më të nishme, por mundësia jonë kjo është, por kitet e shpejta janë një cilësi të lartë. Ndoja bën thirrje që sidomos të rinj të kenë kujdes për kryerjen e marrëdhënieve seksuale të sigurta. Brezi i ri fillojnë aktivitetin seksual shumë herët. I porosisht kanë shumë kujdes sepse një herë duhet, nuk ka nevojë 100 herë, një herë. Asnjëherë mos bëjnë seks pa mbrojtur. Të ken kujdes me personat që rrin. Ndoja tregoj për Star Plus se personat që testohen me HIV-AIDS janë të pak dhe se rastet e zbuluara janë koincidencë, pasi këto persona janë testuar për të tjera sëmundje. Prandaj bën thirrje që të gjithë që kanë sado pak dyshimet i drejtohen testimeve të hershme për të krijuar mundësinë e kurimit.